Ishte ver moj kur më le, ishin ditë të plotë vetmi. 200 dit mu duken shumë, zemra më digjej si qiri. Atëhere, kone kom studio. Këto rrug e këto ura, këta për mje, këta bura. Ziko edhe është fajtore, kështu të kryesor. Edhe para 20 vjetë, para 30, por që dulqe edhe kësaj herë. Këngë perfekte që nuk harrohet asnjëherë, edhe interpretimi duket interesant, edhe pse është pa instrumente. Një gazetar nga Shqipnia më boni, edhe një gazetar më bonën, po tutëm që shtash muzicien për kam në mirë, pa punëse. Po tash vjetë se më vjetë e shpejt për hapë. Edhe deli të unë. Plap Ziko, 33 vjetë të milimit edhe... Edhe kemi qenë, dinëm, aty, të pi kafe, të bisedu për organizimin tanë, 33 vite.